Si përmendëm, do s'ti shkurtimisht, për para se ndjekim dhe kronikën, kombëtarja shqiptare, mbetet pa trajner, çfarë note jep një Rejës? Unë kam thonë dhe më përpara që ai bën një ekip të mirë për mendimin tim, por me rezultatet e fundit të ekip, me ekipin kombëtar tregoi që Reja megjithë si trajner nuk mund të flasim se ai ka qenë një nga trajnerët më të mirë, por tregoi që i kishte ardhur koha që duhet u largonte nga ekipi kombëtar dhe për t'i lënë për të sjellur diçka të freskët, gjak të ri për të bërë një vizion akoma më të mirë për kombëtaren dhe shpresoj që federata të bëj zgjedhjen e duhur për të zgjedhur trajnerin e ekipit kombëtar, sepse dihet që nuk un mendoj që mos nxitohen, po duhet të gjetë ai më i miri. Kadiu, nuk e di, a meritonte një shans Reja për të vijuar edhe sepse mund të themi në gjithë vitin kalendarik që ne mbyllim ka pasur vetëm një fitore nëse zgaboj. Për mendimin tim nuk mund të themi që ka not negative Reja për sa kohë drejtoi ekipin kombëtar shqiptar. Duhet të themi që ai mori një ekip ndoshta të plagosur në thojza nga parashtypi italian i Panucci, i cili nuk bëri asgjë për ekipin kombëtar. Dhe ndoshta edhe cikli i skuadrës së famshme të De Biasit i erdhi fundi dhe kishte nevojë për një rovim. Dhe këtu ai pati fatin e keq sepse ishte në një periudhë tranzicioni të ekipit ton kombëtar. Unë nuk mund të them që ai do të çonte ekipin ton kombëtar në botror, pasi Polonia ishte shumë e fortë ne, do të themi edhe çik realist, përse e përket forcës e ekipit ton, por neve dhe tani mendoj për botej, sepse Shqipëria tani ka një shansë në botrorin amerikano, meksikano, kanadez, ku marrin pjesë 48 skuadra. Dhe në qofë se neve shikojmë ranking, FIFA ranking të kontare sonë, që le vizë nga 60-65, ka shansë shumë të mazë, sa që pa të dojmë sot për marrë pjesë të botror. Dhe vendosë e trajneri të ri, po që duhet të kombinohet, të vëthën edhe me kulturën e kontare sonë, është shumë shumë e sikletshme, por një rrotësisht duhet të jetë shumë efektive. Okay, në fakt